Natyrshëm që këtij sesioni parlamentar po i vjen fundi dhe mbeten edhe dy seanca tjera, seanca nesërme dhe seanca protokollare do të quaj unë e betimit të presidentit të ri të Republikës. Nesër, siç jeni ndjeni, në rendin e ditës do të jetë një rezolutë shumë e rëndësishme që rrallë herë i bie radha të diskutohet në kuvendin e Shqipëris mbi pa bazueshmërinë e pretendimeve lidhur me trafikimin e organeve në Shqipëri dhe në Kosovë, pretendime të ngritura rreth 11 vite më parë në një raport të hartuar nga një deputet i parlamentit të Zvicrës dhe më pas të reflektuara në disa prej pikave të një rezolute të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës dhe pas më shumë se 11 vitesh nga ajo rezolutë, pas verifikimeve të kryera, ne propozuesit iniciojmë këtë rezolutë në Kuvendin e Shqipërisë mbi bazën e parimit se gjithçka duhet hetohet, por ka një kohë kur duhet të përfundojë ai hetim. Mbi bazën e proceseve të zhvilluara, gatishmërisë dhe e riktheksoj. Është shumë rëndësishme të nënvizojmë faktin se kemi të bëjmë me një rast kur janë kryer verifikimet përkatëse dhe jemi në kushtet që të institucionalizojmë me një qëndrim të kuvendit të Shqipërisë faktet e konstatuara. Dhe pas këtij momenti të iniciohet, sikur se kërkohet në rezolut, një raport dhe një rezolut e re, një follow-up report, si quhet në termat procedural të vetë Asamblesë Parlamentare të Evropës, rishikimi i atyre pretendimeve të cilat sot nuk ekzistojnë më dhe që përpasoj edhe efektet të tyre duhen rishikuar. E nisa me këtë, sepse mendoj që është në nderin e çdo antarit kuvendit të Shqipërisë, që nesër të jetë në sallën e kuvendit, nuk kemi nevojë të bëjmë shernajen e përditshme. Sa herë na jepet mundësia që çështjet e rëndësisë kombëtare të përdorim për vatarën e ditës dhe baltën e ditës mes njëri tjetrit, nesër duhet të jetë një moment solemn, mendoj unë, në ku rëndësia që ka heqja e një balte të pa merituar, të hedhur pa drejtësisht kundër luftës heroike të shqiptarëve të ushtrisë shqiptare të Kosovës, unë mendoj që është në nderin e kuvendit të Shqipërisë. Për sa i përket pretendimeve të tjera, rezolutave të tjera, më duket komplet pa sens që 23 vite nga përfundimi i luftës Kosovë, 23 vite nga çlirimi i Kosovës nga pushtuesi serb, ne t'i kthehemi edhe një herë çështjeve për cilat kuvendi i Shqipërisë dhe nesër ju ftoj të ndiqni fjalën time në emër të grupit parlamentar ku do t'ju njohë me të gjitha qëndrimet e kuvendit të Shqipërisë, me të gjitha rezolutat, deklaratat, nuk janë pak, janë 19 rezoluta dhe deklaratat kuvendit Shqipërisë, ku moment pas momenti që nga viti 1991, nga parlamenti i parë pluralist, e me radhë, gjatë vitit 98-99, ku ju e dini fare mirë që gjatë vitit 98-99, pra sesioni vjeshtës 98-ës dhe i pranverës 99-ës, opozita demokratike ka pas bojkotuar kuvendin. Por kjo do të thotë, nuk do të thotë që kuvendi nuk e ka kryer punën e vet duke miratuar të gjitha dokumentat përkatës. E nisa me këtë pjesë në respekt edhe të gazetarëve që kanë ardhur nga Kosova sot në këtë komunikim me ju, për të kaluar tek çështjet e tjera që kemi diskutuar në mbledhjen e grupit, kemi diskutuar gjërësisht për një moment historik që Shqipëria ka prej ditës djeshme, është fillimi i bisedimit për antarësim. Grupi parlamentar i Partisë Socialiste, si pjesë e kuvendit të Shqipërisë, do të marrë gjitha përgjegjësitë që i takojnë këtij procesi dhe këtij momenti historik, duke filluar që nga një rishikim i ligjit për rolin e kuvendit të Shqipërisë në
procesin e integrimit european. Kjo fazë e re e procesit të antarësimit Shqipërisë në Bashkimin Evropian kërkon një qasje të re, përgjegjësi të reja nga ana e çdo deputetit Kuvendit të Shqipërisë, të komisioneve parlamentare në përfshirjen që ato kanë në bazë kapitujve, por ju e dini që procesi, ky proces përfundimtar që fillon me screening dhe natyrshëm duhet të përfundojë me një parafrim të plotë të legjislacionit në shqiptar me atë të aki komunitar, u mendoj që roli kuvendit është një rol të thelbësor dhe do të kemi mundësi të tjera, por gjithçka ne synojmë ta kryejmë në komunikim dhe në bashkëpunim me opozitën parlamentare, sepse është shumë e rëndësishme të kuptojmë që ky është një proces ku gjithë përfshirja është thelbësore dhe natyrshëm na garanton mbështetjen e nevojshme. Kujtoj që një pjesë e madhe e legislacionit kërkon shumicë cilësuar, të cilën Partia Socialiste nuk e ka, por që ne synojmë përmes dialogut konstruktiv dhe kontakteve dhe bashkëveprimit të ta sigurojmë për të çuar përpara reforma të tjera të rëndësishme që ka nevojë kjo fazë e re e antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Zoti Palla, a do të ishte në nderin e Kuvendit të Shqipërisë në këtë rezolut të futej një pikë për të kërkuar ndjes familjes Katuçi, e cila gjatë këtyre 30 viteve është baltosur në raportin e ditë martit dhe në opinionin publik, sepse fillimi i çështjes trafikut të organëve është familja Katuçi në Burrel. Ani jo 30, 11, po pak me bie dakord me ju. Pyetja juaj është e drejtë. Mendoj që dokumenti rezolutës është i dokument parimesh. Natyrshëm që mbërritja në këtë dokument ka kërkuar muaj me radhë pune. Ju kujtoj që kemi pasur her pas here qëndrime për këtë çështje dhe mendoj që dokumenti e ka brenda edhe këtë pjesë. Por natyrshëm që duhet jemi shumë serioz, është një dokument, është një qëndrim i Shqipërisë. Unë do ta quaj një qëndrim i gjithë shqiptarëve. Pra, përpjekja për të denigruar me pa të drejtë luftën çlirimtare në Kosovë dhe për t'i veshur asaj element që qartazi nuk kanë ekzistuar, mendoj që është objekti thelbësor i kësaj rezolute. Dhe natyrshëm, unë jam bërë një gjë të tillë i dashur Mehmet, që kur kam qenë deputet në opozitë, kur kjo çështje është ngritur për atë historinë e shtëpisë së verdhë apo të uzinës SMT-s Kuksit e tjera me radhë, to janë element fabula që u ngritën me pa të drejtë për të përdorë, por ne do të ruajmë dhe aspektin formal dhe ju e dini që gjuha që përdoret në dokument të tillë është një gjuhë edhe e karakterit diplomatik dhe unë besoj që nuk ka nevojë më për asnjë pikë edhe asnjë presje, por është dokumenti duhur në momentin e duhur. Dhe këtu e them, ky është qëndrimi duhur që duhet mbajë sot Shqipëria. Dhe t'ju them të drejtën, i falenderoj me gjithë zemër jo vetëm kolegët deputet të Parlamentit Kosovës me të cilët kam pasur biseda shumë të shpeshta këto ditë, duhet ju them që kanë qenë kontakte disa mujore edhe me ta, por ajo që ka të bëjë, duhet falenderoj edhe mediat e Kosovës për një qasje, do ta quaj unë, dhe vëmendje për këtë dokument. Dhe besoj që nesër, edhe një herë përsëris, Kuvendi i Shqipërisë ka ditën e duhur për të bërë bashkë, kur është në mes interesi kombëtar i Shqipërisë dhe shqiptarëve. Zotë Palla, sa bashkëpunuese e prisni opozitën në kuadër të reformave të punës që duhet të bëhet së përket procesit të integrimit, në një kohë kur natën e dieshme ka pasur edhe reagime nga opozita për shkak të një mosprezencë të tyre në Bruksel, por ndoshta edhe në Vijnë? Konferenca e parë ndërqeveritare ka definicion të qartë: qeveria shqiptare dhe kolegji komisioner. Qeveria, ekzekutivi dhe kolegji komisioner. Pra komisioni, dhe ndërkohë që ne do të kemi shumë mundësi tjera ku të jemi bashkë
majorancë dhe opozit, flas në Parlamentin Europian për pjesën që lidhet në Komitetin Parlamentar të Stabilizimit Asociimit, i cili tashmë merr një dimension tjetër të rëndësishëm, dhe në këtë kontekst, un as nuk i heq as i pikë dhe as i presje nevojës që e ka shprehur dhe kryeministri sot në fjalën e tij, kur tha që ne duam ta kemi opozitën, flas për atë opozitë të përgjeshme, flas për atë opozitë që ka një orientim dhe është pjesë e trajektorës së Shqipërisë për integrim dhe antarësim në Bashkimin Evropian, nuk flas për një element saktuar të opozitës që i ka shpallur luftë të aleatëve të Shqipërisë, po flas për opozitën që përfaqëson interesat e shqiptarëve në kuptimin e asaj pjesë të shoqërisë që ata përfaqësojnë. Kështu që në këtë kuptim ftesa është e sinqertë, e bëri kryeministri sot në atë moment, do ta quajë un solemn, ku nëse unë do të isha në opozitë dhe do isha i ftuar, natyrshëm do të isha aty, sepse ngritja e flamurit të Bashkimit Evropian në godinën e qeverisë shqiptare është një fitore e gjithë shqiptarëve në këto 31 apo 32 vite, që nga momenti kur me thirrjen ta bëjmë Shqipërinë si gjithë Europa, ndryshoi u rrëzua diktatura në këtë vend, që nga ai moment dita e sotme, ngritja e flamurit të Bashkimit Evropian në aspektin institucional, do ta quajë unë, në godinën ekzekutive është arritje dhe merit e çdo shqiptari dhe çdo shqiptare. Zoti Balla, apo përfiton Partia Socialiste nga përçarja e opozitës për të bërë një reformë territoriale siç e lëvërdisa saj për zgjedhjet vendore? Pasi ditën e sotme ka patur akuza për pazare nga ana e Partisë Demokratike, madje duke dhënë edhe një shifër për sa përket numrit të bashkive, 80 deri në 120. Gënjeshtër. Shkoni ke, është një godinë anës lanës që e kanë marrë sa tjerë tash, edhe e merr njëherë një palë në palë, kanë dalë sa aty që haber nuk kanë, edhe kanë këput një gënjeshtër, edhe asaj gënjeshtës nuk është i vërtetë, asaj numri, dhe unë po ja them, dhe kam thënë opozicionin tim, opinionin tim, dhe natyrshëm që komisioni ka një kalendar pune, ka dhe një afat në fund shtatorit, por në fund shtatorit do jemi këtu zbashku të flasim, nuk dua të mbivendosem, edhe pse jam kryetari i grupit parlamentar shumicës, nuk duhet të mbivendosim komisionin, po ajo që keni dëgjuar sot është një gënjeshtër. Jo, ato kanë dhënë nuk për numrin, kanë dhënë idenë e tyre që duan 80 deri në 120. Ndërkohë juve ja kanë akuzuar vetëm pazar. Jo, këtë, do të thonë, është si puna e atyre mëkatarëve që të gjitha mëkatet i shohin ke kundërshtari, kështu që unë nuk merrem, u kam thënë që me non gratat dhe rrënjët e non-gradave apo tentakulat e non-gradave nuk merrem asnjëherë, do nuk i marr seriozisht. Ajo që duhet ju them është që Komisioni Reformës Territoriale është ngritur si një nevojë për të vlerësuar ecurinë deritanishme të një reforme historike të ndërmarrë nga Kuvendi i Shqipërisë në vitin 2014. Unë mendoj që ndarja aktuale administrative territoriale është e mirë dhe duhet të presim ende kohë për të menduar dhe për të studiuar një ndarje të re. Ndërkohë që sa i përket këtyre propozimeve, këto bëhen thjesht vetëm për nevoja të komunikimit, do ta quaj unë, me elementë caktuar brenda formacionit opozitar për të rritur pritshmërinë një pale apo për të ulur pritshmërinë një pale tjetër. Do të pala, sa i përket rezolutës, përmendët që keni pas diskutime me deputat kosovar, a përfshin kjo edhe partinë kosovare, konkretisht partinë e Zhbesedimit Thaçje dhe Veselit PDK-n, po dhe tjera? Shiko, ne me deputetët e Kuvendit Kosovës jemi në kontakt përditshëm, jo vetëm për këtë çështje. Unë mendoj që kjo legislaturë e Kuvendit Shqipërisë do të mbahet mend si një prej legislaturave ku bashkëpunimi me Parlamentin e Kosovës ka arritur nivelin më të mirë të mundshëm, do të thojë unë, në shumë vite. Këtu në këtë vënd, tek themelues i shtetë shqiptar, Ismail Qemali, unë kam pasur mundësin të komunikoj me mediat, me gjithë drejtusit e të pothuajse të gjitha grupeve politike parlamentare në kuvendin e Kosovës, pikërisht për themelet e bashkëpunimit
qoftë në nivel parlamentar, qoftë në nivel grupe parlamentare, qoftë në nivel komisioneve parlamentare. Mund t'ju informoj që nuk ka asnjë komisioni parlamentar i kuvendit që nuk ka qenë në parlamentin e Kosovës për çështjet që ndërthuren ose eksperiencat që duhet bashkëndahen. Ne kemi gati një dokument tepër të rëndësishëm të një memorandumi partneriteti në shumë planës dhe besoj që të gjithë e dini që në nëntor të këtij viti, teksa festojmë 110 vjetorin e pavarësisë, do të kemi edhe një seancë plenare të dy parlamenteve në funksion të rritjes së bashkëpunimit mes dy institucioneve tona. Duhet ta kuptojmë që kemi humbur shumë kohë në të shkuarën, në mungesën e koordinimeve të përditshme, tashmë jemi tërësisht në një fazë të re. Bashkëpunimi me Parlamentin e Kosovës është një bashkëpunim i shkëlqyer në kuadër të një diplomacie parlamentare intensive. Kujtoj këtu që kemi objektivi ynë i radhës është antarësimi i Kosovës në Këshillin e Evropës, ku pas depozitimit zyrtar të kërkesës, tashmë jemi në fazën tjetër, në fazën e mbërritjes konsensusit, ndoshta jo unanim, po të numrit të caktuar të mbështetjeve që na duhen në kuadër të këtij antarësimi. Unë isha para pak ditësh me një prej përfaqësuesve të lartë të Bundestagut gjerman, që këtu bashkë me mua u zotuam që të koordinojmë së bashku betejën diplomatike parlamentare për përfundimin e këtij procesi, ndërkohë që sa herë që na jepet mundësia edhe në vende që nuk e kanë njohur ende Kosovën, deputetët e kuvendit të Shqipërisë, natyrshëm në koordinim me Ministrinë e Jashtme dhe me Kryeministrin Rama, kërkojnë vijimin e njohjes të Kosovës, sepse ne mendojmë që këto janë çështje që i superojnë përkatësinë tonë ideologjike. Unë mund të jem i majtë në Shqipëri, apo një koleg që u përmendët nga PDK-ja për shembull të qetë i djathtë në Kosovë, por këtu për ne nuk ka rëndësi. Ajo që ne na bashkon është fakti që jemi përfaqësues të popullit shqiptar në këtë anë të kufirit apo në anë të kufirit. Faleminderit. Faleminderit zotë Balla.